Qeveria do të nxjerrë nga xhepi 980.000 dollar për të pastruar sheshet në krah të ministrive në kryeqytet, nga plerat të cilat në gjithë këto vite kanë sjellë një pamje ndryshe në kryeqytet. Projekti synon të kthejë në identitet hapësirat e gjelbërta dhe të eliminojë kështu plerat të cilat ishin të grumbulluar tashmë prej vitesh. Arkitekti dhe njëkohësisht këshilltari për territorin e kryeministrit Artan Shkreli shpjegon se aksioni do të vijojë në të gjithë Shqipërinë. Që këtu duhet pastruar çdo gjë. Çdo gjë, nuk ishte një qëllim vetvete për bërë një lëndim, por lëndina lindi vetëm nga ideja për të hequr gjitha plerat që ishin akumuluar ndoshta gjatë 70 vjetëve, po them. Unë ndërgjigjsova, se nuk është një të kuptuar që ne e dimë shumë mirë, domethënë çfarë dhune dhe çfarë krimi makabër është bërë edhe një sipërfaqe aq vogël në zemër Tiranës, që duket sikur kishte edhe ca pemë, se ka qenë si kopshi vogël midis inimës së kryeministrisë. Dhe imagjino se ç'është bërë në sipër në zona të tjera, në qendër të Tiranës ose edhe në periferi, ku realisht të kap një ankth, mendosh jo ç'po po i bëjmë brezave të tjerë dhe ç'po bëjmë ne me tokën. Për Shkrelin, territori ka nevojë për rehabilitim, pasi ishte lënë në arrest të plot, duke ofruar kështu një pamje të shëmtuar. Kemi krijuar një shkatërrim të territorit, i cili nuk ka asnjë paralele në Europë. Është bërë shumë pak, dhe vazhdon bëhet shumë pak në ndërgjegjësimin e njerëzve dhe kryesisht të klasës drejtuese në Shqipëri, përse i përket rëndësisë që ka territori dhe rëndësisë që ka toka. Kemi kriju peisazhin ton, i cili karakterizohet nga shëmtia. Peisazhi urban shqiptar karakterizohet nga shëmtia. Dhe kjo nuk vjen se shqiptarët kanë shpirt shëmtuar dhe prandaj prodhojnë. Shqiptarët, për mënyrën se si ka ardhur historia e këtij vendi dhe për po themi atë laissez-faire, do të thotë jemi treguar shumë tolerant me çdo gjë, në emër tolerancës ku kanë ndodhur krimet më të mëdha. Deklaratat e tij arkitekti Artan Shkreli i bëri gjatë takimit me temë shëmtia, të organizuar në ambientet e Ministrisë së Kulturës, i cili do të vijojë për gjatë gjithë këtij muaji dhe ka qëllim krijimin e një ideje apo përfytyrimi real mbi konceptin tek qytetarët.